Demokratët janë gati për protestën e 16 shkurtit. Deputeti Bart Spahia zgjodhi që nga Selia Blu e Shkodrës të ftoj qytetarët në këtë përballje me të keqen, ku synohet rrëzimi kryeministrit Edi Rama. Dy ditë na ndajnë nga ajo që do të jetë një val e pa precedent dyndje të qytetarëve shqiptar në bulevardin Dëshmorët e Kombit për ta shkuar nga themelet kalpsirën që ka mbush zyrat e kryeministrisë sot. Tjeni të binun që qytetar shqiptar në çdo qytet të Shqipërisë, në çdo fshat të Shqipërisë i janë përgjigjë fuqishëm thjerjes së Partisë Demokratike për të mbledh me datë 16 për para kryeministrisë për të shprehë revoltën e tyre për situatën në katastrofike ku gjendet vendi. Jam i binur që Shkodra do të jetë pa dyshim në ballë të kësaj proteste, do të zënë vendin kryesor, ashtu si që i takon, ashtu si që ka bërë gjithmonë. Një përgjigje Spahia kishte edhe për thirrjet e policisë që të shmangen personat me precedent penal, duke quajtur deklaratat e saj si tentativë për intimidimin e protestuesve. Kjo është një tentativë e rëndom tashmë e dëshpëruar nga qeveria dhe strukturat e saj për të tentuar të intimidojnë dhe tremin pjesëmarrësit në protestën e datës 16 shkurt. Është komplet e dështuar, nuk ka absolutisht asnjë arsye për të trem qytetarët shqiptar për të marrë pjesë në atë protestë, përkundrazi. Ka 1 milion arsye për të dhënë fund modeleve të tilla të shëntuara, të cilat kërkojnë të intimidojnë, të kërcënojnë qytetarët e lirë për një drejtë normale të protestës, siç është protesta, dhe për t'i thënë mjaft ma lidhje së politikës me krimin organizuar, me traficet e ndryshme, për t'i thënë mjaft ma politikës kundra qytetarëve dhe në mbështetje gjithmonë të krimit dhe oligarkëve rreth saj. Opozita e Bashkuar të shtunën e 16 shkurtit në orën 11 proteston kundër qeverisë Rama me synim rrëzimin e saj dhe mbajtjen e zgjedhjeve të parakoshme.